Dhe por siguria qeveritare. Po ka dhe një element tjetër se fakt kjo ky guximi i prokurorisë, themi pak sa i tepruar, ndoshta vjen edhe nga një perceptim, të themi se nëse marrim që bota e medias është përballë botës së pushtetit, ëh, se media duhet të jetë kritike, duhet të jetë sigurisht investigative etj etj. Ka një perceptim nga bota përballë që ka një, do të thënë është dobësuar sektori mediatik, është aq i dobët, gazetarët nuk janë më dhe aq gazetarë, organizatat e medias më shumë janë, më shumë ZDN-s ose të themi zyra PR-je se sa qëmtues të së vërtetës. Dhe po ta shikosh këto lloj kërkesash mund t'i bëjnë një zyre të marrëdhënieve të publikut. Ma kërkojmë nga ju që ta bëni, por nuk mund t'i bëhet një organizatë ose një media. Nuk mund t'i bëhet kjo. Media ka qëllim është në ADN-n e vet, shtylla kurrizore është i do raportosh të vërtetën. Dhe këtu dallon gazetari nga specialisti i marrëdhënieve publike, sepse gazetari në errësirën e përgjithshme mundohet të bëjë dritë. Kurse specialisti i marrëdhënieve publike në dritën e përgjithshme mundohet të ngrej pak mjegu. Dhe kjo kërkesë kërkon të mjegulloj, realisht jo të bëjë dritë. Të mjegulloj. Në fakt po dëgjoja pak më parë.